Rruga është ende gjatë, kështu që tani tranzit në aeroportin e qytetit ku vazove o qari Shqip u fliste. Ndeshja ime e parë në këtë botror do t'jetë Spanjë Kepi i Gjelbër në stadiumin e Atlantës. Spanja është një nga skuadrat pretendente, ndërsa Kepi i Gjelbër përveç se debuton është kombi i tretë më i vogël për pjesëmarrjen pas Islandës edhe Kurasaos. Shpresojmë një ndeshje shumë të fortë, por siç u kisha premtuar edhe gjatë javëve në vazhdim çdo ditë ndeshje do t'jetë me fanellën e një klubi shqiptar veshur. Sot e ka radhën Elbasani, kjo është fanella e Jonathan Lajthis edhe shpresoj ta shijojmë së bashku. Sa po funda në stadiumi pa parë, shumë i madh, pamja është kjo. Shikojeni vetë. Edhe më thoni nëpër komente, nëse është pamje korrekte, a duket mirë ndeshja? Edhe ajo me farë gazetari. Spanja ka nisur qetë, po normalisht është shumë Atëherë, këtu e quajnë tani pushim freskues, domethënë cooling break me dy skuadrat të cilat shkojnë të pinë ujë freskët, por pati një lloj entuziazmi, më duk interesante nga minuta 22 të ndeshjes, sepse Kepi i Gjelbër kaloi gjysmën e fushës edhe shkoi afër portës së Spanjës, gjithsesi. Ishte një aksion i parrezikshëm, por më pëlqeu ta theksoja si detaj. Tu njerëzit vinë tani të ushqen, të freskohen, të shkojnë tualet e rikthehen më pas për të parë vijimin e ndeshjes pas pushimit freskoes. Mbaroi pjesa parë, tani po bëjmë një xhiro në stadionin që si qendër tregtare. 0-0, Kepi i Gjelbër e nderoi portierin. Që sa herë shkoi shumë në ndeshje. Ja dhe portierë. Një nga faktet interesante të këtij botrori është domethënë se në nisje të pjesëve të dyta ka shumë stola të cilët janë boshatisur, pasi njerëzit janë ende duke ngrënë pirë apo pushuar pushimin mes dy pjesëve. Duke domethënë minutat e para të çdo pjese dytë sikur nuk ka shumë njerëz pranishëm dukuri. Përvojë miq, besoj se kjo ndeshje do jetë historike tani për pikën e parë
që mori kepi i Gjelbër. Nuk e di ma do marrë pikë tjetër, nuk e di ma do ecë se një shkrupe. Po që të kishte fituar Spanja 2-0, 3-0, 4-1, 5-0, nuk do të ishte rasti pazakon. Pazakonte që barazoi edhe feston kombi skuadra e rrugëve kepit të Gjelbër.